V for victory, my friends, is easy to do. My party has exactly the same salute. Rruga përfitore është e thjeshtë dhe Partia Europiane ka të njëjtën simbol të përshëndetjes. Dear President, dear Lulzim, dear Dashur friends President, and partners of the dashur Democratic Lulzim, Party. Të dashur miq dhe partnerë të Partisë Demokratike. It is with enormous pleasure that I am at your capital and having the Është me privilege kënaqësi të madhe që jam sot në to qytetin witness tuaj the dhe që atmosphere kam of this privilegjin Congress. të dëshmoj atmosferën e këtij kongresi. I am very grateful to Sherman Basha, to you, dear Lulzim, for this opportunity Jam of shumë i njohur ndaj meeting kryetarit some Basha, old ndaj and teje more i dashur recent Lulzim, friends. për këtë mundësi për takuar disa miq të vjetër dhe disa miq më të rinj. Allow me three special personal remarks. Më lejoni 3 përshëndetje personale të veçanta. To President Sali Berisha, to President Sali Berisha, the one under whom Albania re-entered in the European map to where it belongs. Një përshëndetje për presidentin Sali Berisha, në ndërtimin e të cilit Shqipëria rihyri sërish në hartën europiane ku ajo i përket. To Genk Polo, who was always tireless in enshrining your party in the EPP family that I proudly served for 9 years. Për Genc Pollon, i cili ishte gjithmonë i palodhur në përfshirjen gjithmonë më të madhe të partisë suaj në familjen e PPE-s, në cilën kam shërbyer me krenari për 9 vite si nënkryetari i saj. And to Grida Duma, to whom I apologize mentioning in third place, being a lady, but whom I knew more recently, whose contagious engagement and passion for your country Dhe për touches zonjën Grida anyone who Duma, crosses të her. cilës kërkoj falje që përmend të tretën, duke qenë një zonjë, por që e njoha vetëm së fundmi dhe që angazhimi e pasioni i saj për vendin tuaj prek çdo që e njeh. Empathy and complicity, in the good sense of the word, are essential features in politics today. Empatia dhe kompliciteti në kuptimin e mirë të fjalës janë tipare thelbësore në politikën sot. And I am blessed that I count all of you Dhe unë ndihem i bekuar që ju numëroj të Grida, gjithëve, Sali, Lulzimin, Genk, Gridën, as Sali, my true Genc, friends, si not miq only të mi political të vërtet dhe jo vetëm si partner politik. The political values that we share took us together, but Janë our vlerat relations politike që ne nowadays ndajmë së bashku që are na much more bashkuan, than that. por marrëdhëniet tona sot janë shumë herë më tepër se kaq. Dear friends, the European Union lives new challenging times. Të dashur miq, Bashkimi Evropian ka përballë kohë të reja sfiduese. We repeat this every time as something important is occurring Ne almost përsërisim every këtë day çdo or herë, week. pasi diçka e rëndësishme po ndodh pothuajse çdo ditë ose javë. But now, for the first time, we are Por about tani, to lose për herë të a parë, member state. po humbim një shtet antar. One could think that this could be the beginning of the disintegration Dikush mund të and the mendojë end se of the kjo EU. mund të jetë fillimi i dizintegrimit dhe i fundit të Bashkimit Evropian. But history teaches us that no one is irreplaceable. Por historia na mëson se and askush so are nuk the është i states in a common pazëvendësueshëm. project. Dhe po kështu janë dhe shtetet në një projekt të përbashkët. The number of countries that want to join outnumbers these greatly, Numri i vendeve që duan të and it mbeten proves të the bashkuar vitality brenda Bashkimit and Evropian the attraction of e te European kalon këtë gjë ideals. pakrahasimisht. Dhe kjo dëshmon vitalitetin dhe tërheqjen idealeve evropiane. The EU is a project where peoples and states decide to voluntarily share BE-ja është një sovereignty. projekt ku popujt dhe shtetet vendosin të ndajnë vullnetarisht sovranitetin e tyre. So all we have to do is respect the will Pra of the gjithçka peoples që and duhet të bëjmë states është të when respektojmë voiced vullnetin e popujve dhe të shteteve and life kur ato continues. shprehen në mënyrë demokratike. As in show business, Dhe jeta the show vazhdon. must go on. Ashtu si në biznesin e spektaklit, shfaqja duhet të vazhdojë. And this takes us to the historical crossroad where Albania Dhe kjo na finds çon në itself today. udhkryqin historik ku ndodhet Shqipëria sot. Albanian citizens and your friends, where I include myself, Qytetarët shqiptarë dhe miqtë tuaj, with unë deep përfshihem, expectation kanë pritur me pritshmëri të thella raportin e Komisionit të Bashkimit Evropian
mbi Shqipërinë për vitin as it would 2018. be a very clear indication on whether or Kjo do not të ishte një the tregues shumë i long-awaited qartë opening nëse do of të formal ndodhte apo jo negotiations for hapja membership ka of your qepritur country qershorin e will start ardhshëm next të June. negociatave formale për anëtarësimin e vendit tuaj. All opinion polls show a consistent and solid base of support from the Albanian people. Të gjitha sondazhet To be tregojnë një full member bazë të of the qëndrueshme European dhe Union. konstante të mbështetjes nga populli shqiptar për të qenë antar të plot të BE-s. It is a long goal and we look forward for this Është një objektiv i first gjatë dhe ne concrete presim step për këtë hap të parë before next konkret summer. para verës së ardhshme. The previous EU Commission report was extremely explicit, Raporti më numbering the parshëm i 5 Komisionit key të Bashkimit priority Evropian areas ka qenë that will define the jashtëzakonisht opinion i on qartë, opening the duke numëruar negotiations. 5 prioritete kyçe që do të përcaktojnë vendimin për hapjen e negociatave. In the EPP and the CDI, we are very glad that the Democratic Party Në is PPE totally dhe në engaged CDI in ne your jemi membership. shumë të kënaqur që Partia The government Demokratike knows that është even plotësisht e if you angazhuar disagree në on anëtarësimin the e wrong vendit tuaj. policies it pursues, Qeveria e di you se dhe always nëse nuk support it pajtoheni with me politikat constructive e proposals gabuara and që ajo measures ndjek, that ju will allow i your keni mbështetur country gjithmonë me to propozime fulfill the konstruktive, prerequisites for masa this që do t'i lejonin negotiation vendit phase. tuaj, plotësimin e kushteve për këtë fazë të negociatave. A light reading of the report published last week seems to be a very positive one. Nga një lexim i parë And we i are raportit certain të the publikuar government javën e used kaluar, it ai as duket të in jetë its shumë usual pozitiv. Dhe ne jemi të well sigurt se orchestrated qeveria e propaganda. ka përdorur atë në shërbim të propagandës së saj të jashtëzakonshme e të mirë orkestruar. But a serious and objective look clearly shows that most of the achievements were merely cosmetic changes and real reforms remain undone. Për në një vështrim më serioz dhe objektiv të raportit, del qartazi se shumica arritjeve ishin thjesht ndryshime kozmetike dhe reformat e vërteta mbeten ende të pambaruara. It took a great goodwill from the Commission to reach the conclusion of opening the negotiations. U desh një vullnet i let us mirë për not të fool zakonshmes ourselves. nga ana e Komisionit për të arritur përfundimin e hapjes potenciale të negociatave. Por There is le a të mos e long mashtrojmë veten. way for the concrete negotiations to be Ekziston një rrugë e successful, gjatë, and the shumë e speed for gjatë, this to që happen negociatat e ardhshme konkrete depends të jenë të almost suksesshme. exclusively Dhe on shpejtësia the që këtë Albanian ndodh, government pothuajse capacity of ekskluzivisht introducing and varet not only nga kapaciteti i introducing, qeverisë to shqiptare implement these për të reforms. filluar dhe jo vetëm për të filluar, por për të zbatuar këto reforma. Much more should have been done by the government on your judiciary reform, on the reform of your public administration. Qeveria duhet të bëjë shumë më tepër për reformën tuaj në drejtësi, për reformën e administratës suaj publike. We all know that in the corridors of Brussels and Strasbourg, the main criticism on your country is the almost lack of concrete measures against corruption, against organized crime. Ne të gjithë e dim se në korridoret e Brukselit dhe të Strasburgut, kritikat kryesore për vendin tuaj janë mungesa pothuajse totale e masave konkrete kundër korrupsionit e kundër krimit të organizuar. It is said that there is in behind the scenes complicity with drugs production, with traffic of human beings, in particular women, and weapons. Në Bruksel thuhet në prapaskena, në Shqipëri ka bashkëpunim mes shtetit në prodhimin e drogës, në trafikimin e qenieve njerëzore, veçanërisht të grave, por dhe të armëve. This image must be dramatically reversed. Ky imazh duhet të ndryshohet rrënjësisht. The perception of impunity for those perpetrating these crimes should have ended long ago. Perceptimi i pandëshkueshmërisë për ata që i kryen këto krime duhet të kishte përfunduar shumë kohë më parë. In one sentence, Albania must be a state where the rule of law prevails, where human rights are not Në një abused, fjali, Shqipëria where duhet të jetë një individual shtet ku freedoms mbizotron are sundimi i ligjit, enshrined in your ku të drejtat e society's njeriut nuk daily life, abuzohen, ku lurit individuale zbatohen në jetën e përditshme të shoqërisë suaj, where the values of the EU you want to embrace are fully shared. Shqipëria duhet të jetë një vend ku vlerat e BE-s që dëshironi të përqafoni janë plotësisht të ndara nga ju.
These are the obstacles that can block your path to membership. Këto janë pengesat që mund të bllokojnë rrugën tuaj drejt anëtarësimit. We hope your future partners do not perceive the government lack of action in such critical areas or its Shpresojmë që partnerët tuaj të ardhshëm të mos e perceptojnë mungesën e veprimit nga ana e qeverisë or its complicity with impunity ose bashkëpunimin e saj në pandëshkueshmëri as reasons enough to si postpone arsye the të path of mjaftueshme për negotiation. të shtyrë rrugën e negociatave. Opening them is just the beginning of a dream that Hapja e needs to be negociatave është vetëm materialized. fillimi i një ëndre që duhet të materializohet. Albania has the most interest in showing since the beginning of the negotiations its Shqipëria desire ka and interesin më të willingness madh për to të dëshmuar participate që nga as soon fillimi i as negociatave possible in dëshirën such dhe vullnetin e saj EU për të marrë policies. pjesë sa më parë dhe sa më shumë të jetë e mundur në politikat e BE-s. Not only this facilitate the change and adaptation of your social and economic tissue and Kjo jo vetëm structures, që lehtëson ndryshimin dhe përshtatjen e indeve dhe strukturave tuaja sociale dhe ekonomike, it allows also to benefit earlier from specific EU funds related to por those mundson policies, gjithashtu përfitimin sa më parë nga fondet specifike të Bashkimit Evropian on top of all the pre-accession që lidhen me funds. ato politika dhe që i shtohen të gjitha fondave të parakandidimit. Certainly, the opening of negotiations will demand a more transparent and accountable Por, government. pas një dyshim, hapja e negociatave kërkon një qeveri më transparente dhe më të përgjegjshme. This will only enhance the quality of your Kjo vetëm do të democracy, përmirësojë cilësinë e demokracisë suaj and the government does have a dhe lot to qeveria improve in this ka field. shumë për të përmirësuar në këtë fushë. Without this total change of attitude, Pa këtë ndryshim total të qëndrimit të qeverisë, believe us, all negotiation efforts will be fruitless. na besoni se të gjitha përpjekjet e negociatave do të jenë të pafrytshme. Albanian citizens know they can count on the Democratic Party for the success of the Qytetarët negotiations shqiptar e of the dinë se ata 33 mund të mbështeten në Partinë Demokratike për suksesin e negociatave të 33 kapitujve. Now in your position and soon back in government, Tani më në you opozit, will por always shumë play shpejt përsëri a në qeveri, constructive role on this complicated ju do të and luani lengthy një project. rol konstruktiv në këtë projekt të komplikuar dhe të gjatë. Dear friends, let me share with you the Portuguese experience. Të dashur miq, më lejoni të ndaj me ju përvojën portugeze. I myself was Secretary of State for European Unë vetë Affairs. kam qenë sekretari i shtetit për çështjet evropiane. Despite being a Pavarësisht medical doctor, se isha I një mjek. devoted all my professional life Unë i kushtova to të EU gjithë jetën time policies profesionale and was politikave të BE-s. particularly Dhe kam active qenë since the veçanërisht aktiv negotiations që për and negociatave membership dhe of the antarësimit të Nordic vendeve countries. nordike. Our secret was that Sekreti among ynë the ishte two se leading midis dy parties partive kryesore in të my vendit country tim, që ndryshonin that alternate in government and opposition, një herë në qeveri e një herë në opozit, we agreed that EU negotiations ne ram was not dakord a që political negociatat e weapon BE-s nuk do të and ishin that armë we would politike follow negotiations hand in dhe ne hand do të ndiqnim negociatat regardless dorë me who is dorë, in government. pavarësisht se kush është në qeveri. And this is something that we know the Democratic Party considers to be Kjo është above diçka që ne e party dim. politics. Partia Demokratike konsideron integrimin e Shqipërisë të jetë mbi politikat partijake. It is a national Është një goal. objektiv kombëtar, It is a national goal. është the një gol current kombëtar. national objective. Synimi aktual i projektit kombëtar të Shqipërisë. And therefore, all political actors must show engagement and Ndaj, të and gjithë aktorët responsibility. politik duhet të tregojnë angazhim dhe përgjegjësi. The Democratic Party takes this engagement now once more. Partia Demokratike e merr këtë angazhim edhe një herë. And when you are back in government, we expect the same defense of your national interest from the Socialist Party. Dhe kur ju, demokrat, të riktheheni në pushtet, ne presim të njëjtën mbrojtje të interesit kombëtar nga ana e Partisë Socialiste. Recent examples of negotiations of other countries clearly indicate how Shembujt e different fundit të negociatave nga vendet tjera tregojnë qartë se sa e ndryshme shpejtësia dhe përmbajtja e tyre. the pre-adhesion strategies and the transitory Të measures strategjive të paraderimit dhe të if masave the EU tranzitore, Commission and the member states nëse Komisioni dhe sense a shtetet serious anëtare and cross-spectrum ndjejnë political një commitment. angazhim politik serioz nga të gjitha palët.
The EU Commission will monitor this element all the time, and Albania has to show Komisioni Evropian do that ta its monitorojë këtë element responsible gjatë gjithë political kohës. parties Dhe have Shqipëria the duhet të same tregojë se position partitë politike both in përgjegjëse Brussels or in kanë të Tirana. njëjtin pozicion dhe në Bruksel dhe në Tiranë. Talk in one voice. Flisni me një zë të vetëm. Apart from the 5 areas mentioned before, there are, unfortunately, too many examples on daily measures taken or not Përveç taken 5 by the kritereve të përmendura government më for you parë, to criticize. ekzistojnë fatkeqësisht shumë shembuj të tjerë për masat e përditshme të marra ose jo nga qeveria e që mund të kritikohen. From the lack of reforms on health or education system, Mund të kritikojmë këtu mungesën e reformave në sistemin shëndetësor apo arsimor, for ineffective social policies, për politikat sociale jo efektive, for inadequate fiscal and economic measures, për masat fiskale ekonomike të papërshtatshme, lack of vision and strategy for the country. apo për mungesën e vizionit dhe të një strategjie të qartë për vendin. The list could be endless. Lista mund të jetë e pafundme. We are sure you will be a strong opposition denouncing these government failures, but you will be solid partners in all EU negotiations. Ne jemi të sigurt që do të jeni një opozitë e fuqishme që denoncon këto dështime të qeverisë, por do të jeni partner solid në të gjitha negociatat drejt BE-s. Your friends in the EPP and the CDI, Miqtë tuaj në PPE dhe në CDI, but above all, your citizens, por mbi të gjitha qytetarët tuaj would not forgive you if you did not behave like this. nuk do t'ju falnin sikur të mos kishit këtë qasje. Once again, the Democratic Party will not deceive Albania. Dhe njëherë, Partia Demokratike nuk do ta zhgënjejë Shqipërinë. We hope to come back soon to celebrate your membership. Dhe ne shpresojmë që të kthehemi së shpejti për të festuar anëtarësimin tuaj. Dear Lulim, dear friends, I by dashur Lulzim, të circumstances dashur of miq, history, it is only now për this shkak të door rrethanave të open. historisë është vetëm tani që kjo derë europiane po hapet. It is never too late. Nuk është kurrë vonë. And be sure Albania Dhe të jeni will të only sigurt be se judged Shqipëria do të on your gjykohet own vetëm merits. me meritat tuaja. General Colin Powell said, Generali Colin Powell ka there are thënë, no secrets to success. It is the result of preparation, of hard work, and learning from failure. nuk ka sekrete për suksesin. Është rezultati i përgatitjes, punës së vështirë dhe të mësuarit nga dështimi. Some people dream of success, while Disa others njerëz ëndërrojnë për get up sukses, every morning ndërsa të and make tjerë it happen. ngrihen çdo mëngjes dhe bëjnë atë të ndodhë. I know you are this kind of people. Unë e di që ju jeni njerëz të tillë. I am confident, your friends abroad are confident on your result. Unë kam besim dhe miqtë tuaj në Bruksel kanë gjithashtu besim në rezultatin tuaj. Sometimes it will seem there will be a deadlock. Donjëherë do duket sikur ka një bllokim, That is when you will have to show and prove your perseverance dhe and shpikërisht atëherë resilience. kur ju do duhet të tregoni dhe të vërtetoni këmbënguljen dhe qëndrueshmërinë tuaj. Winston Churchill said, success is not final. Failure is not final. It is the courage to continue that counts. Winston Churchill ka thënë, suksesi nuk është përfundimtar. Dështimi nuk është fatale. Është guximi për të vazhduar që ka rëndësi. We wish you luck. We wish and count on your success. Ju urojmë fat, Thanks for your ne attention. dëshirojmë dhe mbështetemi në suksesin tuaj. Ju faleminderit për vëmendjen.